është përdes. E këtu është i vendosur laboratori i klinikës së pediatrisë në qendrën kryesore spitalore të vendit. Mirpo të rreshurat atmosferike kësaj hapësire të mërkurën i dhan pamje tjetër. Kjo është hapësira ku gjendet laboratori i emergjencës pediatrike, ku pas të rreshurave të ditës së sotme, gjendja pra është e tillë. Koridorët janë të mbushura me ujë, pjesa dërmuese e tyre. Televizioni mëson se kjo gjendje nuk është edhe aq e rrallë, sa herë që ka shi, krijohet kso situate. Megjithatë, drejtoresha e kësaj klinike, Violeta Grajqevci-Uka, pohoi se uji nuk ka depërtuar në dhomën e laboratorit dhe se nuk janë rrezikuar pajisjet. E njëjta tregon se më njëherë i ka njoftuar shërbime teknike, të cilat pritet të bëjnë sanimin. Mirë po gjatë kohës sa Klan Kosova qëndroi këtu, nuk u pa asnjë ekip i shërbimeve teknike. Rrjedhimisht nuk u mësuan as arsye teknike që sollën këtë gjendje.